Qeset për transport të malrave të cilat lëshohen dhe përdore në trek në mënyrë të detyrueshme duhet të plocojnë standardin i cili e përcakton biodekompozimin e tyre. Këtë e përcakton regulorja e Ministrisë, Mjedisit jetësor dhe Planifikimit Apsinor për zvoglimin e përdorimit të imase të qeseve plastike për shkak të ndikimit e tyre të keqin dhe Mjedisit jetësor. Ministri Mjedisit jetësor dhe Planifikimit Apsinor Abilacim Ademi, sot në konferencë për shtyp në odën ekonomike të Macedonis, s standardin MKS 1009, i cili përfshin metoda për vlerësim të osko biodekompozim të plastikës dhe fitotoksicitetit të mbetjes në kushtet të kontroluar laboratorike. Periuda e dekompozimit të këtyre qeseve është rreth 180 dit. Me hyrje në fuqit e regulores nga 7 shkurti i këti viti, qeset e dedikuara për transport të madrave në dyqane, depo, hapsira afariste, tregjet të gjelbërta dhe të veçanta, ku krye trektim me pakic të prodhimeve ushqimore, në dyqane dhe kioska ku krye trektim me pakic, i pakic i prodhimeve të imta dhe në barnatoret ku shiten prodhime kozmetike, duhet të jenë vetëm të biodekompozuar as tjaroj ademi. Për mos respektimin e dispozitave, si pas ti është para partë gjo prej 3.000 euro si për prodhuesin ashtu edhe për trektarin. Pagesa e qeseve, ademi theksoj se nuk rjetë nga obligimet ligjore, por nga qëndrimi personali vetë trektarve. Qëndrimi i ministrisë është se pagesa e qeseve vepron në mënyrë destimiluese në pikpamjet e shfrizimit të tyre, por edhe reagimet nga konsumatorët se nuk është në regull që qeset me logo të trektarve me të cilën reklamohen të paguhen janë të arsueshme, shtoj Ademi.